Na cilë si gjithë oherë? Përso dhja nuk është që s'kishte paralemruar temi shumë kome herët ose se kishte përmendur që është jene ndërhyrjeve të mundshme që si pas jush pushtetit do t'i ketë në kapin e institucionave të tjera. Se fundme është një debat i nxehtë sa i përket rastet të një lajme të publikuar në RTK, si e pat ju si parti. Po, une shpeshere ku më thonë, a im për fatë keqë, kretë ato paralajmërimet të PSD-s, dalin sakta, edhe paralajmërimet tona kanë qenë që kemi të bëjmë një lider autoritar, i të cilit për ma keqë nuk i rrinë kur qysh demokracia. Më thonë, Albini që ka donë është veç demokraci mësë me pas. Ta është formalisht kemi me pas, po mënyra që shpe i linqonë medjet këtë rast, kjo, unë e kumë përsjel debatin edhe shumë analist, shumë gazetar që me drejt janë të shëtësun, po më doko që një pjesë e mirë se kanë kuptuar qëllimi final. Cilë është? Qëllimi final i Albini nuk është mi kap medjet. Aja ka kap një medium, rëtë kemë që e ka tashmë në pronë vetën, na kemi pasë e një aksion për atë punë. Pronë jo, e po, mes, jo pronë, pronë. Se pronë është e publikut. Nominalisht është e publikut, por de facto është Albin Kurti tash, sepse e pat lajmin e fundit, qysh atakohen dy portale, dy mediume, me lajme të rrenjshme për më tepër, asnjë bazë informacioni. Por kjo është çështje tjetër. Tani, ku është qëllimi final? Qëllimi final i Kurtit është me delegjitimuar kritikën. Pra, liderët e korruptuar i kapin ose i blejnë eventualisht mediat. Kjo është vetë liderëve të mas luftës, edhe në këtë Evropën ka mundësi më kon kështu. Qëllimi i tij është mos me pas fare pesh fjala e medjave. Pra, kjo simptom, këto remishenca, mund të qenë një shekull mbrapa te Gjermania naziste. Kjo është qasje tipike e Adolf Hitlerit. Pe krasoni me Hitlerin? Në qëtë dimenzion është shumë i njetë. Hitleri atë ko si ka nalë, as si ka shantazhu medjat, as si ka blej, as si ka kapë, dhe jeshtë i ka shpalë pa vleshme. Mu personalisht, Albini më batë bëhon 2017 në kërë mi konë vëtë ndosje, dhe i ke azren aktivizëm revolucionar, do me thonë, komunikim me popullin pa komunikat. Demek, nuk ka nevoj që i bije, komunikimi me shoqnin, me popullin, më konë dretë për dretë me qeverin. Nuk ka rëndësi që atot media, nuk ka rëndësi raportimi i medjave, këto le të flasin tonë ditën, po asë një pikë nuk lonë shenjë me kriju opinion shoqnin. Pra, kjo ka dëmë që tonë, edhe për fatë keqë, është ka ja rrinë. Rasti i fundit i rëtë kësë, është dimenzioni ma i frikshëm dhe i tash, po nuk është dhe në fundë. Kini me pa dhe ma keqë. Na kemi paralajmëruar edhe tash, po shfrytëzoj rastin në këtë medium që e këshyri njerëz, këshilla e më është me pas rezistencë. Nuk guxon të paktën pa pas shkarkim të drejtorit të RTK-s. Unë ju bëj thirrje mediave, shoqërisë civile që e kanë hala shqetësim demokracinë. Themi të fol për demokracinë. Është luftuar demokracia këtu. Sa është luftuar kapja e medjave. Duhet me rezistue edhe me pamundsue po, atij drejtori, atij drejtori mos më hiq në punë. Me shkuat aty më ul, me bo protest këtë gazetar. Po se doja kishte pas një aksion vjetë, nëse nuk avaj. Na kemi ose... pas, kur ka një atë kohë në edicionin që ndërur të lajmeve në Nushi, radio televizioni i Kurtit. A se pat të arsyshme tash me pa një prap? Na po, nuk do më thonë që se bëjmë, jemi në ato përgatitjen e një aksioni, edhe ajo del, edhe ju e shini kur del, por unë po bëj ftes, pasë drejas mi afton në këtë betej. Kret gazetar, kret mediat, kret shëtjet civili që e ka shqetsim këtë gjendje që është për një memë shqetsue. Po nuk është që s'kan hynë betej këta që po i përbendit. Nuk është që betej. Ka reagimet që ta, duhet me pas, reagimet nuk kalon shenjë këti, sa të kuptoni. Po edhe kërkesa për dorëheqje, shkarkime, nuk është që s'levezën me pas, taj, u dorëheqje, kret, po jo kryesori, jo kryesori. Rilin Gervalla problemi aty. Se Rilin Gervalla personi i dëgjushëm i pushtetit. Ai vetë, është një shprehje që e përdorim, Sokrati, është personi më i keq i diktaturës, është personi më i ultë. Ai në sajt pa hapësive të veta, ai vetë që shtu funksionon edhe në gjithën karrierë, me servilizma. Rilin Gervalla është gazetari i paaft. Ai ka nis karrierën të përkthyer Esmeraldën, një telenovel katastrofale latinamerikane. Tashme ato aftësi, ai e din që pa këtë nënshtrim total ndaj pushteti, nuk funksionon, nuk ka ku shkon.